الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلندرم الله جل جلاله الزوت مشروس برنوس نبنديمت A i don ata që pendohen dhe pastrohen, pastrojnë trupin nga papastërtit e dukshme dhe shpirtin nga ato që nuk duken. A i fal gabimet dhe imbulon fajet dhe të metat, për me urtësin dhe durimin e ti, a i fshin të metën dhe gabimin e mëkatarve. Pranon justifikimin e drejt dhe merë parasysh dobësin. O Zoti ynë, për ty është i gjithë falenderimi, ty të përket i gjithë sundimi, nuk ka dyshim se për çdo çështje tek ty është përfundimi. Të gjithë jemi gabimtar, të gjithë gabojmë, të gjithë jemi pjesë e fajit dhe e mëkatit. I pagabueshëm vetëm i madhi Zot është ai i cili pra përsosi gjithçka. Është ai i cili nuk harron kurrë. Wa ma kana rabbuka nasiya. Dhe si të tillë ne kemi nevojë për falje, kemi nevojë për mëshirën e Allahut xhaleshanuhu. Edhe i madhi Zot duke njohur natyrën njerëzore më së miri madje edhe më mirë se ne se ç'njohim vetvetet tona. E tha nëpërmjet profetit ti kullu ibnu adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Të gjithë bijtë e Ademit janë gabimtar, por se më të mirët prej gabimtarve janë ata të cilët i kthehen Zotit me pendim, janë ata të cilët pra kërkojnë falje tek Allahu xhaleshanuhu për gabimet që bëjnë. Gaboi Ademi alayhi salam për urdhrin që i pa dhënë Allahu xhaleshanuhu. Gaboj, e mashtroj dhe e cyti shejtani i mallkuar, ju betuan Allahun xhelleshanuhu, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, ju betua për Zotin, ju betua me betimet më të forta se unë të dua të mirën ty dhe bashortes tënde, e urdhëroj pra dhe e nxiti që të bënte një vepër për cilën e pati ndaluar Allahu xhelleshanuhu, e kur e bëri veprën e ndaluar, e ndjehu vetën e ti pjesë të fajt dhe të mëkatit, se mëkatit të trashgon trishtim në zemër, se mëkatit të rëndon supet edhe shpirtin, se mëkatit është ai i cili të nxin pra bereqetin edhe të largon mirësinë e Allahut xhaleshanuhu. Atëherë i kthehet Allahut xhaleshanuhu me pendim për vite me rallë, qaue edhe lotoj, si e si, a i të reguloj mardhënjen me Allahun xhaleshanuhu, sepse bëri një vepër për herë të parë, pra cilën nuk e kishe shijuar, duke i e bukur, përse përfundimi i saj ishte shumë i hidhur momentin që e provoj. Në momentin që Allahu xhaleshanuhu i pranoj pendimin i vine, i ngjujte Allahu xhaleshanuhu Gjibrili dhe Mikaili dhe i thonë, o Adem, përgëzohu dhe knaqu me faktin se Allahu xhaleshanuhu ta pranoj pendimin dhe ta fali mëkatin. Atëherë Ademi alayhi salam i kthehet dhe i thot: me dëvërtet thot, nëse ka vend për një pyetje, unë një pyetje kam e cila më mundon shpirtin edhe zemrën. Nëse thot, mua më ka falur Allahu xhaleshanu dhe më ka fshi gabimin, më ka fshi mëkatin, më ka fal mëkatin tim. Desha di nëse pozita ime tek Allahu xhaleshanu tani, mbasi unë mu pranua pendimi, a është e njëjtë me pozitën që kam pas për para se ta bëjmë mëkatin. Atëherë Allahu xhaleshanu i thot, o Adem,
Me të vërtet i trashgove pasarzve tu lodhjen edhe mundimin, sepse hape një dere dhe hape një rrug në cilën, pa tjetër që do të bine dhe pasarzit e tuj, do të bëjnë edhe ato mëkate dhe gjuna. Por se ti imsove atyre dhe pendimin, imsove atyre se si ti kthejnë Allahu Gjeleshanu dhe ti riparojnë gabimet edhe mëkatet e tyre. O Adem, nëse ato do të mluten mu pasarzit e tuaj, nëse do të mluten mua, unë do t'i përgjigjem atyre si që t'u përgjigja aty. Nëse do t'më kërkojnë falje, unë do t'i falë ato si që t'falë aty, sepse unë jam karib, unë më gjibë. Unë jam a i që jam pranë krijesave, Zoti që është pranë krijesave ti. Jam Zoti që i përgjigjet lutjeve të njerëzve dhe të krijesave ti. E thotë o Adem, ata cilët janë penduar gjatë jetës tyre në ditën që do të dalin për para Allahu Gjeleshanu kur dalin nga varët e tyre, nëse të gjithë njerëzit janë trishtuar dhe të friksuar, ato do t'jenë duke busqesh dhe lutja e tyre është e pranuar tek Allahu Gjeleshanu. Të gjithë jemi dëbit Ademit alayhi salam. E pa dyshim fëmia merë nga babai ose nga gjyshit e ti. Pa dyshim nuk është mëkat që njeriu t'i ngjaj pasar para ardhësve ti. Por se problemi është nëse i ngjan para ardhësit tënd, i ngjan tek gabimi dhe nuk i ngjan tek pendimi. Nëse ti i ngjan tek gakbueshmëria, pra tek mëkatet, dhe nuk i ngjan atij tek ndjenja e pendimit dhe tek kthimi tek Allahu xhelle xhelaluhu. Mëkati, përveç që të largon nga Zoti xhelle xhanuhu, të fshin bereqetin edhe mirësinë, por ai gjithashtu ta ngurtson zemrën edhe ta nxin shpirtin. E pendimi është ai i cili e zbut zemrën, është ai i cili ndriçon shpirtin edhe të afron ty përsëri tek Allahu Xheleshanuhu, madje edhe të jep mirësinë edhe bereqetin që nuk e ke menduar. Aq shumë është i domosdoshëm pendimi për gjithë secilin prej njerëzve, saqë Allahu Xheleshanuhu nuk është se e la nëse doni pendoni, nëse doni mos u pendoni, ose e la si çështje që është e pëlqyeshme që të bëhet, por se Allahu Xheleshanu e bëri detyrë duke e ditë se gjithë secili prej nesh është gabimtar. Prandaj e kemi detyrë nëse duam që të jemi të suksesshëm këtë jetë, edhe të fitojmë suksesin e botës tjetër, pra nëse duam të fitojmë tek Allahu Xheleshanu edhe të fitojmë mirësitë e kësaj jete, atëherë e kemi detyrë ne dhe e kemi obligim që të pendohemi se i madhi Zot, të gjitha ato gjëra që janë të domosdoshme për njeriu i bëri obligim, të gjitha ato gjëra që janë të dëmshme për njeriu i bëri haram, pra ato. Tha qartë azin Kuranin famlart, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. O ju që i thoni vetes besimtar, ju që jeni musliman, që besoni Allahun, nëse me të vërtetë besoni Allahun Xheleshanu, Zoti drejt për drejt ju drejtohet juve dhe thot, pendojuni Allahut, ktheuni Zotit me pendim që të gjithë ju, që të gjithë, komplet, pra asnjë pa asnjë përjashtim, askush mos mendojë se nuk ka nevojë për pendim, të gjithë kanë nevojë për pendim. Nëse do ta shprehim me fjalë tjera, atëherë vllai im dhe motra ime kuptoje se në një anë është një person ose je ti që je robi dobët, jam unë që jam robi dobët, janë njerëzit, pra janë krijesat, është krijesa Allahu Xheleshanu që ka natyrën njerëzore, natyrën gabimtare, harron, rrëshket, edhe është shumë nevojar dhe ka nevojë për të madhin Zot, i cili e sollin këtë jetë, i cili e prurin ekzistencë. E pa Allahu Xheleshanu, çfarë mund bëj robi? Pa atë që u kujdes për te, pa atë që e krijoi duke mos qenë hiç fare dhe e solli në ekzistencë, çfarë mund bëj njeriu? Një krijesë e cila është gabimtare, që natën edhe ditën gabon, që në çdo moment pra nuk është i sigurt në atë që vepron, atëherë ke nevojë shumë për Allahu Xheleshanu. Ndërsa nga ana tjetër është i madhi Zot, është ai i cili kur nuk gabon, është ai i përsosur i absoluti, është ai i cili pra të pret ty me gëzim edhe me kënaqësi të madhe që ti të pendohesh edhe ti kërkosh falje, ti kërkosh mbështetje, ti kërkosh suport, ti kërkosh ndihmë Allahu xhelle xhelaluhu. Është ai i cili e ka emrin Mëshirues, është ai i cili quhet Falës, është ai i cili quhet Pranuesi i pendimit, është ai i cili pra mëshira e tij nuk ka kufi, nuk ka
asgjë që ta kufizoj atë. Prandaj qartë asgjë tha nëpërmjet profetit tin hadith kutsi, ibn Adem, o i biri Ademit, ti edhe unë, neve në drejtohet Allahu Gjeleshanu dhe në thot, o i biri Ademit, përsa ke lutur edhe përsa ke shpresuar prej Allahu Gjeleshanu, dhe të tjapja Allahu Gjelalu, sa i tje pa hesap edhe nuk do me dit, nuk e ka për gjë fare. O i biri Ademit, ti e i til që gabon natën edhe ditën, ndërsa Allahu Gjeleshanu është ai cili i fal të tëra mëkatet, i fal të gjithë gjunahet, prandaj, po të vika keq ty me i kërku Allahu Gjeleshanu që Zotit të të fali, po të vika ty rënd që ti ti drejtohesht madhit Zot edhe të afrohesht edhe më shumë të ka i, se Zotit e pëlqen lutjen tënde dhe pendimin tënde, prandaj thot Allahu kërkom një falje mua që unë t'ju falju. O i biri Ademit, sigur më katët e tua, sigur më katët e tua të arrinë në kupën e qelit, dije se Allahu Gjeleshanu ti falë ato të gjitha, nuk do me ditë fare, sepse a i nuk e ka përgjë fare të të falit ty, a i është më i madhi më shiruas. Falja dhe mshira Allahu Gjeleshanu është shumë e gjerë, është shumë e gjerë, ajo nuk ka fare përcaktime dhe nuk ka fare kufi, ajo përfshin gjithçka. Prandaj i madhi Zot në një ajet shumë shpresdhënës, ju drejtua dhe gjithë robëve ti, komplet gjithë që ka kriju Allahu Gjeleshanu, dhe i tha, kulja i badi e ledhine esrafu ala enfusihim, la të kënatu min rahmetillah, o ju robët e mi, o ju që e keni tepruar dhe keni, dhe e keni tepruar dhe i keni bërë pa drejtësive të veteve të juja, se me mëkatin tënë nuk dëmton Allahu Gjeleshanu. Me mëkatin tënë ti ngurtson zemrën tatë dhe ti nxit shpirtin tatë, ti rëndon veten tënë dhe ti heq bereqetin edhe begatinë Allahu Gjeleshanu. Je duke i bërë pa drejtësive të statë që po vazhdon mëkate dhe po vazhdon në gjuna. Të gjithë ato gjunahe që i vepron, i ke kundra vetës edhe i ke komplet, je duke shkatru vetën tate. Vesi është i keq, mëkati është i keq. Të gjithë veprat e ulta dhe veprat e turpshme janë të këshia dhe janë dëmshme për njeriun. Regull që e ka caktua Allahu Gjeleshanu edhe nuk bëhet ndryshe. O ju robë të mi të cilët e kini të pru me mëkate dhe me gjunahe, kush më shumë edhe kush më pak, se njerëzit janë të ndryshëm. Kur mos e humni shpresën, la të kënëtu mirë rahmetillah. Kur mos e humni shpresën nga mshira Allahu Gjeleshanu. Pse? Inna Allahe jaghfiru dhunube gjemia. Sepse Allahu Gjeleshanu i falë të gjithë mëkatet. I falë gjitha mëkatet a i nëse knaqet prej robit, nëse njeriu me sinceritet i drejtohet Allahu Gjeleshanu, nëse Zoti shef pas tërti nga shpirti i ti edhe sinceritet, edhe për ullje edhe për kushtim, nëse shef pra që me dëvërtet lutja e ti ngrihet me përgjerim edhe me pas tërti në shpirtit, Allahu Gjeleshanu e falë edhe e mshiron. Vjen një burë tek profeti alejhi salatu e selam dhe falet me te, falet me gjithë besimtarët. Me sa duket aty ndodh një histori në cilën ky person bëri gabim dhe njerëzit ju vërsulën. Ju vërsulën njerëzit dikush me të ashpër sepse e keq kuptoi veprimin e tij që e bënte nga padia. E dikush i çik më pak, dikush i çik më tepër pra me të rrepte dhe me të ashpër. Ndërsa mësuesi i njerëzimit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit ton qof me të, e merr atë dhe mëson në formën më të mirë dhe i ndalon të tjerët që të sillen keq me të. Megjithsa ishte gabimtar, e profeti alayhi salatu wassalam i tregon se si është edukata e xhamis, si është rregulli i xhamis dhe se si duhet jetë edukata me Allahun edhe me njerëzit. E ky person kënaqet aq shumë, i hyn në shpirt edhe në zemër profeti alayhi salatu wassalam nga trajtimi i bukur edhe nga trajtimi i mirë me sjellje dhe me moral që i bëri i dërguari i Allahut. E kur fal namazin thot, o Zoti im, më fal mua dhe fal vetëm Muhamedit dhe askën tjetër, sepse u mërzit me tjerët. Më fal mua, Muhamedit dhe askën tjetër, o Zot. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam, mësusi njerëzimit, e mësoj përsëri dhe i tha diçka shumë të madhe. I thot, o vllai im, thot, vallahi, i thot, ke ngushtu diçka që është shumë e gjerë. E ngushtove diçka që është shumë e gjerë që nuk ka kufi pra mëshira e Allahu Gjeleshanu. Inna Allahe jebësutu jede u bil lejli, lijetube musi un nëhari, wa jebësutu jede u bin nëhari, lijetube musi u lejl.
Allahu Gjelleshanu thot profeti, paqja e Zotit qof me të, është rinë dorën e faljes edhe për ata cilët pra kanë nga buditën gjatë gjithë natës I pret Allahu Gjelleshanu me mshirën dhe me faljen e ti, se mos pëndohen e Zotit I fali. E Allahu Gjelleshanu është rinë dorën e mshirës edhe të faljes gjatë ditës, se mos val, ja fatizon pra ata cilët kanë më katuar gjatë natës, se mos val pëndohen e Zotit ka qeve dhe Zotit dëshiron që ti fali ato, Allahu Gjelle Gjelaluhu, të regohet se në kohët e hershme, në kohët e vjetra, ka qenë një person I cili për 20 vjet me rall kishtë qenë nga njerëzit më të mirë dhe më korekt dhe më të hishëm, 20 vjet me rall, a I kishtë qenë regull me Allahu në regull me njerëzit, e kur kalojnë 20 vjetët, ndrohen situatët edhe ndrohen pra gjërat, ndrohen rrethanat e ky person me sa duket mëkat, mëkati tërheq mëkatin, e cyt shejtani dhe tërheq edhe largohet, e për 40 vjet të tjera I bëhet nga njerëzit më të këqij, nga njerëzit më të hutuar, nga njerëzit që s'kishte lidhje me Allahun dhe s'kishte lidhje me njerëzit. Atëherë, plot 80 vjet mbi shpinën e ti, imagjino I kisha ardhë mbas e koha me ndru jetë, një dit të këndron të në moment reflektimi me vetë vetën e ti, Se mëkati është ai që ta nxit jetën, mëkati është ai I cili ta nxit shpirtin, është ai që të heq kënaqësinë e kësaj jete dhe ta largon. Duke nejt I zhyt edhe I myt edhe shumë I lodhur nga jeta e keqe dhe nga jeta e mëkatit, nga jeta e zezë dhe nga jeta larg Allahut edhe larg njerëzve, duke nejt për një moment kujtohet edhe fillon me dëshpërim që të ndjejë ndjenjën e pendimit në shpirtin e tij, I diqte shpirti edhe zemra për këtë jetë që kishte kaluar. E sheh veten pasqyr, e sheh veten pasqyr edhe fillon që të preket, I duket vetja I çuditshëm duke e pa veten pasqyr. E thot, o Zoti im, thot, 40 vjet ta adhurova, thot, o Zot, 40 vjet isha njeriu më I mirë, E për 20 vjet tjera, o Zot, u largova prej teje, nuk e di ç'do të bëhet me mua edhe çuditej, edhe me të vërtetë mërzitej për vetë vetën e vetë. Atëherë, I thuhet këti personi, 20 vjet ti na adhurove e ne t'afruam, 20 vjet ti na kundërshtove, na harrove, na lem bazdore e ne t'afatizuam, Pra nuk të erdi ty dënimi Allahu Gjeleshanu për të kjiat që bënë Me gjithë se u bënë më katar Me gjithë se u bërë njëri I keq Allahu Gjeleshanu ta fatizoj Të priti E nëse ti do të kthehesh leve Për sëri do të pranojmë ty Ju tha këti personi pra Me lene Allahu Gjeleshanu O Zoti ynë Ty të lutemi na fal edhe na mshiro Amin Elhamdulillahi Rabbil Alamin Wal aqibatu lil muttaqina Wala udwana illa ala dhalimin ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تجيث كيمي نفوي پر پندم سيچ كيمي نفوي پر فالية دا سيچ يمي قبيمتار دا فايتار دا مكتار edhe ata cilët falen shumë dhe agjërojnë shumë kanë nevojë për pendim, edhe ata cilët janë të dishëm me din Kur'anin përmendësh dhe janë hafiza, kanë nevojë për pendim, madje edhe dietarët e islamit kanë nevojë për pendim, madje edhe profetët e Zotit kanë qenë ata cilët më tepërmi e kanë praktiku pendimin, dhe interesantë është sa më afër të jesh me Allahun Xhelleshanu, aq më shumë I pendohesh ati dhe I kthehesh me gjithë mëkatet e tuja I mund të jenë, më pak se sa ata cilët janë larg Zotit, dhe sa më larg I kemi pa njerëzit nga Allahu Xhelleshanu, aq më shumë e harrojnë pendimin dhe aq më shumë e neglizhojnë pendimin. Të gjithë kemi nevojë për pendim. Prandaj thot Allahu Xhelleshanu, pendohuni, ktheuni tek Zoti me pendim, të gjithë juve o besimtar, pra. Gjithë juve sido që ti keni gradat, sado të devotshëm që ti jeni, sepse të gjithë jeni pjesë e fajit dhe të gjithë keni nevojë për këtë mirësi kaq të madhe për këtë dritare e mëshire. Profeti alayhi salatu wassalam thotë, pendohuni tek Allahu Xhelleshanu sepse un jam profeti I Zotit dhe I kërkoj falje atij dhe pendohem tek ai 100 herë në ditë. 100 herë në ditë, neve nuk e kemi çuar në herë në përmend me u pendu 100 herë në ditë ose me kërku falje Zotit 100 herë në ditë, ndërsa I dërguami Allahut me gjithë prekupimet që kishte, me gjithë misionin e madh që kishte, me gjithë hallet edhe gjithë gjërat që mbante ai në shpirt për njerëzit, me gjithë përkushtimin që kishte me të gjithë detyrat, megjithatë kjo nuk
e pengon dhe që 100 herë në ditë ose edhe më tepër, ai ti kërkoi falje Allahu xhaleshanu dhe ti kthehet Zotit tim me pendim. Profeti Musa alayhi salam, paqja e Zotit qof me të, dihet grada që ka pas me Allahu xhaleshanu, komunikon të drejt për drejti me të madhin Zot. Sot njerëzit krenohen, sot njerëzit lavdrohen, sot njerëzit mburren. Pse? Sepse unë i bi telefonit ministrit edhe ma hapë dhe komunikoj lirëshë me te. Fol me një nga ato të mdhejt fare. Qa janë ato? Janë njerëz si puna jote, sot janë, nesër nuk janë. Ndërsa Musa alayhi salam që me ta fru i qik bot kuptimin, fliste drejt për zdrejti me Allahu xhaleshanu. Të gjithë kemi mundësi me fol drejt për zdrejti me Allahu xhaleshanu me lutjet tona. Po interesante ishte se Musa bashkëbizedonte, pra i vinte përgjigja prej Zotit xhaleshanu. Vlezër të nderuar, tek shkonte tek vendi ku bashkëbizedonte me Allahu xhaleshanu, kalonte dhe aty parë shifte një person që sa herë shikonte ai gjithmonë me përkushtim edhe me përgjerim të madh lutej dhe shtonte adhurimin dhe nuk pushonte asnjë sekond. Mallëngjehet edhe mrekullohet Musa alayhis salam. E shikon këtë njeri, pra i duket shumë interesante gjendja e tij, i duket njeri shumë i devotshëm, njeri shumë i mirë. E pret një copë erë derisa përfundon atë adhurimin dhe i thot: "O robi Allahut, kam pa thot që asnjëherë nuk pusho. Pse nuk pusho pak thot? Deri sa të shlodhesh pak edhe të vazhdosh prapa adhurimin." I thot o Musa thot: "Vallahi thot më ka shkuar në mend thot që unë më u shlodh. Po nëse do të shlodhem thot kam frikë se mos më gjej vdekja thot kur jam duke u shlodh thot e nuk jam duke bëu adhurim për Allahun xhaleshanu." Thot pra mahnitet Musa alayhis salam: "Subhanallah. Qa njeriu devotshëm, qa njeriu përkushtuar." I thot: "A ke ndonjë kërkesë thot që t'ja delegoj edhe t'ja kërkoj Allahu xhaleshanu për ty?" I thot: "Të kërkoj tre gjëra thot. E para thot që të jetë Zoti i kënaqur me mua. E dyta thot që mua thot mbi mbylli hallet edhe problemet edhe të gjitha ato prekupimet e dynjas sot që mos marri fare nga koha kjo punë, pra që un vetëm të merre me Allahun tim, pra që mos më qisi as i punë, as i gjë tjetër, as i yçkël, që un të merrem vetëm me Allahun xhaleshanu." Dhe e treta thot që mu të më inspiroj në shpirt edhe në zemër, që unë ta kujtoj atë vazhdimisht, mos ta harroj për asnjë moment. Imagjino çka kërkesa është bukra, nuk kërkoj as dynja, as pasuri, as i gjë. Atëherë shkon Musa alayhis salam edhe zhytet në takimin me Allahun xhelle xhelalu, bashkëbizedimin me të. Mrekullohet, imagjinoje vetë si mund të jetë pra të bashkëbizedosh me Allahun xhelle xhelalu. Për një moment harron e kush nuk do të harrote, derisa i madhi Zot e kujton edhe i thotë: "Musa, atë ka kërkuar dikush diçka për mua?" I thotë: "Po Zot, një robi jo thot që e kam pa shumë i përkushtum, falet edhe ta dhuron ty gjatë gjithë kohës, e ti i dëgjove kërkesat e ti, o Allah, janë tre kërkesa." I thot o Musa: "Thuj robi tim kur t'kalosh prap atje, thuj se midis ti edhe midis Allahut ka disa çështje që akoma janë pa mbyll, ke disa mëkate, Allahu xhaleshanu është i zemruar me ty. Ka disa çështje midis teje dhe midis Allahut, Allahu xhaleshanu është i zemruar me ty." Kthehet Musa alayhis salam edhe i thot: "Çfarë të tha Allahu xhaleshanu hu për mu thot për ato tre kërkesa?" I thot Musa alayhis salam, i thot: "Më tha që midis teje dhe midis Allahu xhaleshanu hu ka disa çështje që akoma janë pa mbyllura, që Zoti s'ti ka fal ty ende, e ty Allahu xhaleshanu pra me ty është i zemrum edhe është i hidhrum." Subhanallahu, i njeri që fale gjithë ditën, i njeri që adhuronte Allahun xhaleshanu pa rreshtur dhe pa pushim. Atëherë i lotojnë syt, i lotojnë shpirti edhe zemra dhe thot: "O Musa thot, Allahu xhaleshanu nuk ka përzën njeri thot asnjëherë. Asnjëherë nuk ka ndodhur thot, po edhe sikur të më përzete thot, unë nuk do u shkulja nga dera ti, ku mund të shkoj unë thot, përveç derës të madhit Allahu xhaleshanu. Edhe sikur të më përzete thot, nuk kisha për të lujt asi milimetër nga dera Allahu xhaleshanu, do vazhdoj prap me adhurim, prap duke i kërkuar falje dhe prap pendim." E ishpal Allahu xhaleshanu Musait alayhis salam dhe i thot: "Tani thot e kam fal robin tim, e jam shumë i kënaqur me robin tim." I thot Allahu xhelle xhelaluhu. Vjen dikush tek Abdullah ibn Mesudi, tek shoku i profetit alayhis salatu wassalam, edhe i thot: "O Abdullah, un kam bër një mëkat. E mëkati mund të ishte shumë i madh. Mëkati mund të ishte pra i shëmtuar shumë." I thot: "Kam bër një mëkat thot,
a ka falje për mu. Kujtoj Abdullah ibn Mesud, I shoku I profetit, a I që ishte rrit pran profecis, a I që ishte rrit gonë që zbriste shpalja, a I që kishte pa njerëzit më devoqëm ti me meti. Kujtoj se mos ky është një person që është duke u tallë, ose është duke e neglizhu pra, ose është duke, duke kërku pra amnistie dhe falje për diçka që dhe punoj prap. Pra, ky qeka I til mba se ka mëndu që hase bëjmë diçka se na e falë Allahu Gjeleshanuhu. Atëherë për I moment I ktheu shpinën. Kur filloj me I kthy shpinën, pasës si ja I filloj duke qajtë dhe duke u lotu. Filloj duke ju derdhë lotët në përfaqe, filloj duke qajtë se ndjenja e pendimit ishte shumë e fort. Atëherë Abdullah ibn Mesudi I drejtohet edhe I thot, o vlajim, thot, Allahu Gjeleshanuhu e kryoj gjenetin me te dyër. E krijoi xhenetin dhe vuri pra caktoi që për këtë xhenet ketë te dyert nga cila do të hynë njerëzit. E urdhëroi Allahu xheleshanu që ato dyert e xhenetit që të gjitha hapen edhe mbyllen përveç një dere, të cilës si caktoi I madhi Zot mbi të caktoi një engjël, e cila nuk mbyllet kur pra, ajo është dera e pendimit. Prandaj thot mundohu, prandaj sakrifiko, prandaj kërkoi falje Allahu xheleshanu, mundohu të punosh vepra të mira, se do ta gjesh Allahu xheleshanu falës, e Zoti xhelle xhelalu do të të nderoj ty me lejen e tij. Lukmani njeriu I urti thot birit I, biri im, mos e vono pendimin, mos e vono pendimin se vonimi I pendimit ka dy të këqija, ka dy të këqija të cilat janë me të vërtet pra shumë shkatruse për njeriun. E para thot, mëkati thot ka një shtres të zez që ta bën zemër dhe në shpirt, mëkati ka një shtres të zez kur e bë gjinofin, ajo ta nxin zemrën edhe vej shtres të hol të zez. E ka shumë mundësi, thot, që bënë mëkat, edhe I mëkat, edhe I mëkat, pasimi I mëkatit me mëkat, fillojnë shtresat zënë njëra tjetrën, e kalcifikohet ajo aty, e nuk pranohet më pastrim më mesaneje, nuk ta bë më Allahu marë kur, që me u pendu ose me ta pastru zemrën e I herë. Prandaj ki kujdes o biri im, edhe nëse ndodhë që bënë mëkat, ktheju Allahu Gjeleshanu me pendim, mere vetën, për momentin neve nga I herë, bëjmë gjinofë dhe në duket vetja shumë të ullet, shejtoni të vje dhe thot, si s'ke turp, ti e I pa fytyr, po si e bon edhe këtë pun, deri dje ke bosi I devoqëm duku u falë në saf parë, deri dje ke dhonë kontribut ti për islamin, deri dje ke bo këtë, ti ke falë njerëz dhe për fe, deri dje ke qenë shemull, deri sot nuk e turp përfundohë me këtë gradë dhe me këtë derecha, po ku të falë Allahu ty, po si s'të vjetë turp që një e dykë filove duke I kërku prap të falë Allahu Gjeleshanu duke u këthy me pendim, prap, Ti duke u këthy këshu, po ti e hipokrit me vetën tate, po ti s'ke forcë, po ti s'ke këshu. E të gjitha këto gjona ti sjellë ty shejtonin men, pse sepse do me të largu nga Allahu Gjeleshanu. Ndërsa I madhi Zoti cilit pret ty kra hapur dhe të pret me gëzime dhe me kënaqësi që ti të pendohesh. Prandaj nëse ndodhë vla, që e bën një gabim, e bën një mëkat, nëse është midis teje dhe midis Allahut, ktheju Zotit shpejt me pendim. Kur ta kuptosh që e ke bë gabimin, kur fillon ta ndjesh atë ndrydhjen e zemrës edhe të shpirtit që ta lë mëkati gjurmën pas, atëherë më një herë kuptoje se është moment që ti duhet nezër sirenën atë alarmit edhe ti kthesh Allahut Gjeleshanu. A ka mundësi ta derdhësh I lot për Allahun? A ka mundësi që t'i hapësh zemrën edhe ti t'i flasësh me gjithë shpirt nga I herë dhe kundra pasionit tat, se mbase pasionit ty edhe qefi jote dhe dëshira jote është që ti ta vazhdosh mëkatin. O, Zoti im, një fjali, o, Zoti im, jam I pa fuqishëm ti mo, o, Zoti im, mjet forë që ta lej të keqen edhe mëkatin, o, Zoti im, falë, po nuk më falë, ti kam mërë fun, jam I shkatrum, me gjithë se masë e shpirti së ta doj që ta lej të keqen, boje I dua kundra shpirti tatë, Boj dua kundra zemrës tate, pra kundra qefit tatë që është në haram, se je duke e kuptu vetën që je në haram. Atëherë, do të shovër se Allahu Gjeleshanuhu me të vërtet, do të të përgjigje ty e do të të tjetë në kratu me supportin e ti hynor, Allahu Gjeleshanuhu. E dyta thotë o biri im, ti mund të befasohesh nga smundja ose nga vdekja, e nuk të le më kohë pastaj që ti kërkosh falja Allahu Gjelle Gjelaluhu, atëherë ke morë funë dhe jesh katru, në ditën e gjykimit, ditën që do dalim para Allahu Gjeleshanu, si që thot dikush për njerëzve dishëm, shumica e banorve të gjehenemit, do të qajnë edhe do të lotojnë edhe do të klithin aty në gjehenem, pse vetëm se kanë vënu pendimin, e kishin dorë,
që mi kërku falja Allahu Xheleshanu edhe mu bë më të mirë, që Zotit i largote nga e keqja, që Zotit t'ja falte edhe t'ja fshite mëkatin, pse nuk e bone, e neglizhove, subhanallah. Atëhere, dije vllajim se Allahu Xheleshanu u thot në Kuranin famlart, wa men lam yatub fa ulaika humudh zalimun. Dot nuk pendohen ata janë zullumqarët, e tham neve i bëjnë padrejti vetëm se vetvetes vet as kujt tjetër. A ke pa ndonjë që i thoni keq i vetes i mirit tjerëve? I keq i vetes ai i cili nuk pendohet, është zullumqar. E Zoti Xheleshanu vetëm dy grupe kalon, ose njerëz të cilët pendohen ose njerëz të cilët nuk pendohen dhe quhen zullumqar dhe shkatrimtar të vetveteve tyre. Zgjidhe vet kudo më qen. A do t'jesh ke ata cilët i kthehen Zotit me pendim, apo do t'jesh ke zullumqarët, edhe ato cilët shkatrojnë veten dita ditës me mëkate, me gjunaje, nuk kthehen me pendim. E mbyll hutben time, in rahmeti, sebeqat gadabi, Allahu Xheleshanuhu e ka caktu që herët shumë, për para se me kriju njerëzit akoma, ka thënë, se me dëvërtet mëshira ime ja ka kalu zemrimit dhe hidrimit tim. Kjo është mëshira Allahu Xheleshanu. E lusë Allahu Xhelle Xhelalu që sidomos në këtë muaj Ramazanit begat, në këto ditë edhe në këto net begata, neve t'i kthehemi Zotit, i kërkojmë falje atij që t'na fali, dalim prej këtij Ramazani me mëkatet falme, se vallahi do ishte fitoria më e madhe për gjithë secilin prej nesh. Elus Allahun Xheleshanu që të bëhemi prej atyre të cilët i pendohen Zotit shpesh edhe gjithmonë sistematikisht. Elus Allahun Xheleshanu që t'na japi forcë, largohemi nga e keqja. Elus Allahun Xhelle Xhelalu që neve t'na fali, t'i fali prindit tan, t'i fali gjithë muslimanët edhe muslimanët. Amin. O Zot, noja agjerimin dhe sakrificën ton, ti me dëvërtet je dëgjuesi dhe shikuesi. Inna Allahe jamuru bil adli wal ihsani wa ita idhil kurba wa jenhani il fahshai wal munkeri wal bagja idhukum laallekum të dhekkerun wa eqimis salah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.